Prokuroria Shqiptare finalizoi me sukses një operacion nisur prej kohësh për arrestimin flagrancë një gjyqtare, një kolegu tuaj. Ishte një reagim proporcional, reagimet e tilla besoj që do ketë prap. Një reagim i cili vjen për shkak të një ngarkese të jashtëzakonshme të opinionit publik me ngjarje dhe episode jo të këndshme. Janë ngjarje dhe episode të cilat kanë bënë me faktin që punonjës të drejtësisë kapën në flagrancë duke futur dorën në xhep të palëve në gjykim. Sot do shpallë një vendim i blerë. Dhe unë e përshëndes prokurorin shqiptare që e ndaloi këtë fenomen, nxis çdo qytetar të Republikës së Shqipërisë që të mos harxhoj kohë bëj denoncime vend dhe pa vend, po të rrjeshtohet dhe të denoncoj në zyrën e prokurorit, mos i takon besoj kolegëve të Këshillit të Lartë të Drejtësisë, që një orë më parë ne jo ta pezullojmë, po ta shkarkojmë të gjyqtar minimalisht për akte dhe sjellje që cënojnë rënd autoritetin tuaj, figurën tuaj. Është një ngjarje që ndodh për ditë dhe t'jeni të bindur që jashtë kësaj sale të gjithë besojnë që po që e gjykatës e i korruptuar, por në kthehet sindroma faturinave të autobuzit dikur që nuk u rrista se rrogën partia sepse ishin të korruptuar, ashtu siç sindroma e viteve tranzicionit e të qenit doganjer, që je detyrimisht i korruptuar, sot është gjyqtari në spot, për fat keq. Dhe ne duhet të ndryshojmë këtë kulturë, menduari, po duhet të ndryshojmë me një reagim proporcional publik.